Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 753 para erëson. Romuli themelon Romën sipas traditës duke u bërë mbreti par romak. 1506, masakra e tre ditore Lisbonës merr fund. 1900 persona të dyshuar si hebrejë u vranë nga të krishterët portugez. 1910, Samuel Clemens Mark Twain, autori romanit Huckleberry Finn, vdiq në moshën 74 vjeçare. 1967, Svetlana Aliluyeva, vajza Josif Stalin, strehohet politikisht në SBA, e njohur më pas si Lana Peters. Ajo ishte vajza e vetme e diktatorit sovjetik Josif Stalin. 1989, protesta në sheshin Tiananmen në Pekin, rreth 100.000 student mblidhen në shesh për të përkujtuar udhëheqësin reformator kinez Hu Yaobang. Mitingu u shndrua në demonstrat për demokraci, e cila u shtyp me tanke. 1993, gjykata e lartë në La Paz, Bolivi dënon ish diktatorin Luis Garcia Meza me 30 vjet burgim për vrasje vjetë e mashtrim dhe shkelje të kushtetutës. 1994, shpallet zbulimi i parë i egzoplanetëve nga astronomi Alexander Volzgzan. 2004, Irak, sulmet vetvrasëse në Basra shkaktojnë të paktën 68 vdekje në Falluja, përplasje midis rebelëve dhe forcave të koalicionit. 2004, në Arabinë Saudite një makinë bombë drejtuar nga një terrorist kamikaz godet selinë e forcave të sigurisë në Riad, duke shkaktuar të paktën 4 vdekje dhe 150 plagosur. 2006, mbreti Gyanendra i Nepalit abdikon pas disa javësh përplasjesh midis policisë dhe demonstruesve të opozitës. 2018, Nabi Taima, 1900-2018, personi i fundit i lindur në shekullin e 19, vdes në Japoni në moshën 117 vjeç dhe 260 ditë.